do të pyetë sa bën njëri në rrugë mjekën, e unë po them si mbasoj a bën me bën ndonjë haram njëri ose me lëndë një obligim të Allahut Azza wa Jall për shkak se më u punsu. Kjo është pyetja e gjon që dallon për rast në rast, mirë po si parim, si përgjigje kështu e përgjithshme nuk bën. Nga se ti je i urdhëruar me nënshu Allahut Azza wa Jall. E pasaj si pasoja këti nështrimi, a ki pasoja po nuk ki pasoja, kjo është qështë që konkretisht pasoja që nuk lidhen me ty. Aja, si kërës në rrasin konkret, dhe të tëtë punë e riskot. Riskot ndorën Allah të azogjel, përnda a vjen pak, apo a vjen shumë, kësër ndorën të ndapën. Ajo të është më bështet në Allah në azogjel, e pasaj Allah u gjenë rrugdale. Për të këtësia, që ndërën të që plet për muslimarve, do njëre rrugdale, mandemi pas frikën e Allah të azogjel apën. Allah në kërën e kanë të kundër tënë. Ska thonë, unë i gjurë rrugdalje, a që ma ka frikën mu. Jo, ka thonë, uonë një të tila, a që ka frikën Allah, a që ka frikën Allahut, e gjallë më makhrajë. Allah gjurën pas e rrugdalje. Tonë, ti durë mësë pare më të regu sakrific, ti durë mësë pare më të regu rëbë, i dëvash me Allah të azogjel, pas të vjen zidhja. E kjo që të dëshmu, Allah që plarë njërë dhe kanë dëshmu. Fëllëmër shëtani ka arë, ka thonë, po ti atë çka do të thonë po një mjekë do më i lën fëmit pa bukë, ki me dekë, do të ti bën çrat as të mbaja thoshi nuk para mënohet. Bën diçka shkaçi me bot diçka bile vetë imanin. I bën se çndron më të vërtet, edhe i sinqert me Allahun Azza wa Jall, Allahu Jalla wala të shkaq të kërku komo të Allahun Azza. Kjo është çështë dëshmuar. Prandaj unë këshilloj, po dom sikurse përgjigje përgjithshme, ka raste ka përshtime. E po përshtimet zakonisht janë më të rralla se sa ajo që është e përgjithshme apo në populli për përgjithshmën. Për përgjithshmën ka përgjithsaktuar, por ai po them nuk lejohet me shkurtum mjekën ose nuk lejohet edhe më keq se disa e lojnë namazin e xhumas pa fal si në punë ose si ose e lojnë namazin tjera pa fal kështu më radh nuk lejohet apo. Nuk lejohet ose ndalume, edhe ai pasojë që fitohet me këtë metodë është pasuri diskutabile sa është halal apo është haram apo. Mirë po nëse ka përjashtime, ka ekstreme ndryme që njëri me të vërtet është në halë ndryshëm, atëra për gjitha rast specifik ka fetva specifik.